Surja El Alaq, droçka e gjakut, me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirplotit. Lexo me emrin e Zotit tënd, i cili krijoi gjithçka. E krijoi njeriu nga një droçk gjaku. Lexo, Zoti yt është bujari më i madh, i cili me anë të penës ja mësoi ja mësoj i njeriut ato që nuk e dinte. Por vërtet që njeriu shkel çdo cak, kur mendon se është i vetë mjaftueshëm. Në të vërtet, kthimi është të Zoti yt. A ke parë ti Muhammed atë që pengon robin ton kur falet? A nuk është ai robi ynë në rrugë të drejtë dhe që urdhëron për devotshmëri? Mendo nëse ai penguesi mohon dhe kthen kurrizin, a nuk e di se Allahu i sheh të gjitha? Jo, nëse ai nuk tërhiqet nga kjo, ne do ta kapim për ballukesh për ta hedhur në zjarin e gjehnemit, për balukesh të gënjeshtarit dhe fajtorit. Atëherë, ai le të tharras shoqrinë e vet. Ne do t'i tharrasim zebaniet, rojet e gjehnemit. Kurse si, mos ju nështro ati, o Muhammed, por bëj seshde dhe afroju Zotit tëndë.